Tërdita gati i shkoj në gjukat. Këtu i pari i Prizrenit Ramadan Mujave të gjasht i po akuzohet nga Uleksi për keq përdorim të pozitës zyrtare në dhënjën e pronave shoqërore në shfrytëzim për disa kompani me qëllim të përfitimit personal. Por avokatët e të pandehurve paraqiten prova para gjykatës themelore në Prizren, me të cilat thanë se dëshmojnë pafajsinë e klientëve. Por pavarësisht bindjes në pasërtinë e Mujës, avokati i tij thotë se nuk e din se kur do të përfundojë gjithë procesi gjyqësor. Është numri konsiderueshëm dëshmitarësh, sa është e nevojshme të gjithë ata të merren pyetje. Ne konsiderojmë se me të gjitha ato prova, edhe nëpërmjet dëshmitarëve, edhe të dokumentave të cilat janë siguruar nga prokurori, do të vërtetohet pafajësia në radh të parë kryetarit të komunës, mandej edhe të akuzuar. Seancat e radhës për 6 zyrtarët e lartë komunal të Prizrenit do të mbahen të mërkurën dhe të enjtën.